الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد دتو سيروي ديسا ريغولا تش ليدن مي ديتن ا فيستس فيتر بايراميت اش اپلچيشمه تش بسيمتاري مار غوسول بارا سي تشكوي تو فال نمازن ا بايراميت ني نا راستت كور لاريا اش سونت اش اپلچيشمه اش ديتا ا فيتر بايراميت E kam pyetur Aliu radhiyallahu anhu për guslin, për rastet kur merret gusull. Dhe ka thënë ditën e Xhuma, ditën e Arafatit, ditën e Fitr Bayramit dhe ditën e Kurban Bayramit. Pra mësojmë me këtë transmetim se marrja gusull në ditën e Fitr Bayramit, në ditën e Bayramit është sunet, është e pëlqyeshme. Por larja pra gusli bëhet para se me shku me fal namazin e Bayramit. E dyta, me u vesh me rroba të mira dhe me u parfumos. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, siç ka treguar Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, në ditën e Bayramit vishte një rrobë të kuqe. Kjo tregon që profeti sallallahu alaihi wasallam, por nuk ka qenë krejt e kuqe, kuptohet. Rroba duhet të qenë me vija. Me vijat kushe. Pra, profeti sallallahu alaihi wasallam vishte rrobat më të mira në ditën e festës Bayramit dhe kuptohet për shkak se është fest. Parfumosja kuptohet, është e pëlqyeshme të parfumoset besimtari kur shkon për të falur xhuman, edhe kjo nën kupton, edhe kur shkon për të falur namazin e Bayramit. Në mënyrë që të jetë me paraqitjen më të mirë besimtari, edhe të ketë aromë të mirë dhe jo erë të keqe, në këtë mënyrë besimtari shfaq edhe festën. E treta, pëlqehet që para se me shku me fal namazin e Fitr Bayramit, me ngrën diçka në shtëpi. Më e mira është me ngrën hurma arabie. Pasi Enesi radhiyallahu anhu ka treguar kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakhruju yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk dilte nga shtëpia në ditën e Fitr Bayramit për të falë namazin e Bayramit pa i ngrën ca hurma arabie. Të njëjtën gjë ka treguar dhe Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an se profeti sallallahu alaihi wasallam ose ka thënë min sunneti alla yakhruja yawm al-fitr hatta yat'am. Pra sunneti është mos me dal nga shtëpia në ditën e Fitr Bayramit pa ngrën diçka në shtëpi. Profeti sallallahu alaihi wasallam në ditën, siç përmendën i hadith, në ditën e Fitr Bayramit nuk dilte nga shtëpia pa ngrën diçka. Ndërsa në ditën e Kurban Bayramit nuk hante gjën deri sa të falte namazin e Bayramit, të therte kurbanin, pastaj hante, sallallahu alaihi wasallam. Dhe kuptohet që hante nga diçka nga kurbani. Kjo që suneti është mos me dal nga shtëpia ditën e Fitr Bayramit pa ngrën diçka. Është prej sunetit me ndru rrugët, kur shkon për në xhami me shku nga një rrugë, dhe kur kthehesh të kthehesh nga një rrugë tjetër. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق. سيدت نحديث سبروفيتي صلى الله عليه وسلم ندرونتا روغن كورشكونتا ده كورفينتا فرا كورشكونتا برفال نماز برامي ده كورثيهي كشتو شو كورشكونتا مرتا يروغ ده كورثيهي كثيهي نا يروغ تيتر فكوش كاشن أرسويا كاش بيقوار ديتارت سبروفيتي صلى الله عليه وسلم ndoshte me shfaq festën, me shfaq simbolet e fesë, se duke shkuar nga një rrugë dhe duke kthyer nga një rrugë tjetër, domethënë arrinte ta shfaqte më mirë këtë çështje. Një arsye tjetër është se toka dëshmon në ditën e gjykimit dhe vajtja për faljen e namazit, për faljen e Bayramit dhe kthimi është sevap. Kjo do dëshmojnë toka. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam ndronte rrugë që dëshmonte edhe kjo pjesë e tokës dhe ajo pjesa tjetër. Një arsye tjetër është se profeti sallallahu alaihi wasallam ndeshte njerëz në rrugë, takonte edhe hallexhi, edhe nevojtar, edhe ata i qanin hallet, ata bonin kërkesat e tyre.
Dhe kështu profeti sallallahu alaihi wasallam duke ndruar rrugë do kishte mundësi që të takoj me ca njerëz kur shkonte dhe me njerëz të tjerë kur të kthehej. Pëlqehet që me bo tekbir, me bo tekbir në ditën e fitr Bayramit. Që kur dalim nga shtëpia e deri sa fillon namazi i Bayramit, deri sa imami merr tekbirin dhe fillon namazin e fitr Bayramit. Sepse është transmetuar në hadith se profeti sallallahu alaihi wasallam bënte tekbir që kur dilte nga shtëpia deri sa falte namazin e Bayramit. Ky është një hadith që i ka një dy senede me shkëputje, por të marrë së bashku të regojnë që ka bazë nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Çështjen e të bërit tekbir në fitr Bayram e ka përmendur Allahu i lartuar në Kur'an ku thotë në surën El-Baqara: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Dhe në mënyrë që ju të plotësoni ditët e agjërimit, të plotësoni muajin hënor, muajin Ramazanit, 29 ose 30 ditë, ولتكبروا الله على هداكم على ما هداكم, dhe që të madhroni Allahun për udhëzimin që u ka dhënë, të bëni tekbir dhe të bëni tekbir. Dhe në mënyrë që ju të falenderoni Allahun që u ka lehtësuar agjërimin, u ka bërë mbar. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bërë rregull dhe ka bërë ligj që me bën tekbir, dhe dietarët kanë shpjeguar se flitet për madhrimin e Allahut, për t'i bërë tekbir Allahun subhanahu wa ta'ala në fitr Bayram. Atëherë fillojmë tekbiret që kur dalim nga shtëpia dhe vazhdojmë me tekbire, me zë bëhen tekbirat deri sa imami fillon namazin e Bayramit. Dhe kur t'jemi namazja, apo në që se falim namazin e Bayramit në xhami, do të vazhdojmë me tekbire deri sa imami të filloj të falë namazin e Bayramit. Si pas disa dietarve të hershëm, dietarëve të selefit, fillojnë tekbiret që me perëndimin e diellit ditën e fundit Ramazanit. Pra, kur perëndon dielli, që nga perëndimi i diellit e në vazhdim, vazhdojnë tekbiret derisa të falim namazin e fitr Bayramit. Faktikisht ajo që përmendet në hadith është që nga dalja nga shtëpia për të falë namazin e Bayramit derisa falim namazin e Bayramit. Por nëse dikush do bëjë tekbire që nga domethënë nga akshami që ka perëndimi i diellit natën e Bayramit, domethënë nuk ka gjë për shkak se është transmetuar nga të parët e këtij ummeti. Allahu subhanahu wa taala di më mirë. Po cila është formula e tekbirit? Themi Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar wa lillahi alhamd. Ose themi tekbir nga 3 herë, kjo është një formë tjetër. Themi se ato që e përmenda tani e bëra tekbir nga 2 herë, kjo transmetohet nga Abdullah ibn Mas'ud. Edhe nga 3 herë mundet me e thonë, me thonë Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. 3 herë në fillim dhe 3 herë në fund. Kjo është transmetuar nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Dhe do të thonë kjo pra është forma e të bërit tekbir. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që na i pranoj ibadetet. Elus Allahu që Bayramit na gjej shnosh e mirë. Allahu shpëlef e të mira, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.